Mendoj se të gjithë trajnerët e kanë marrë normalisht shumë seriozisht potencialin e skuadrave që kanë përballë. Normalisht nuk mund të thjeshta marrin si diçka të lehtë, pavarësisht kë skuadër kanë përballë, sepse për shembull nëse do thoja në rastin do tek pak pjesën e Belgjikës me Italinë. Ka shumë fansa tifozat të Italisë që e din dhe thonë Italia del fitimtar, por unë çuditërisht jam me Belgjikën, sepse mendoj se kanë pas një lojë të mirë. Kanë një faktor shumë të rëndësishëm që është Lukaku, se mendoj se Lukaku ka një as të fshehur në mëng, faktin që ai është lojtari i Interit, e bën ta njohë mirë lojën e Italisë. Dhe kjo mund ta favorizoj. Po, është Lukaku. Po, është nga të dyja anët. Po, e vërtet, shumë e vërtet, sepse e njohin Lukakun, por Lukaku në këtë rast i njeh të gjithë ata. Ata mund të fokusohen vetëm tek Lukaku dhe strategjia e tij në lojë, por Lukaku nga ana tjetër. Analizon të gjithë. Analizon të gjithë.